dijeni mirë. Çdo njeri që gabon, çfarë do lloj gabimit këtë bërë ai, pas gabimit që e ka bërë, ai ndjen një mërzi të madhe në brendësinë e tij. Dhe nuk do të takosh njeri, haroje këtë, i cili ka bërë një gabim, dhe pas gabimit që ka bërë t'jeti kënaqur ose t'jeti gëzuar. Për shembull, një person i cili ka luajtur bastore sportive, që është trend në kohën që ne jemi duke jetu. Edhe kjo është normal gabim. Në momentin kur ai e kupton se ka humbur një shumë të madhe të pasurisë, ai mos mendo se është i gëzuar. Ai mos mendo se është i qetë pas këtij gabimi që ka bërë. Por më interesant, vallahin dhe billahin, më shkruan një person privat në Facebook. Thotë hoq, kam fitu mbi 1.000 euro në bastore sportive. I kam fitu. Në momentin që i kam ngrit paret, i kam gjep, më ka hi një dishim kokë se këto pare mund t'jenë arsye që komplet shkatrohet jeta jeme. A për të ka pare kum prit më shumë se 2 vjet, as njerës kum fitu. Është hera e parë që fitoj. Fitoj mbi 1.000, a ndoshta kum hum më shumë se 1.000. Dhe i kam fitu. Në moment që i kam marrë ato pare, fakti që i kam fitu pa djers, nuk më le të pasë ndërgjegjen time. Çfarë të bëj me këto pare? Dhe kjo shumë e çuditshme. Dhe kjo kupton se njeriu pavarësisht se çfarë arrin nëpërmjet mëkatit, nuk është i qetë, nuk është i gëzuar. Ky ka fitu dhe pasi ka fitu nuk është i qetë. Çfarë mund të themi për njerëzit të cilët me mira euro lën brenda natës në kazino? Ose një person i cili ka hidhur prindrit, ka dalë i hidhur me prindrit. Mos mendo se ai është i qetë. Mos mendo se ai del dhe thon kafe, sot arrita ta bëj nënën çaj dhe jo mi kënaqet. S'ka shansa kështu. Sa do i prishët jetë, sa do i pandërgjeqëm tjetë, nuk e thot këtë fjalë asnjëherë hiç, por ai është i mërzitur, ai është i brengosur. Dhe ai ka nevojë për një person i cili ëmbël do t'i flet.